Si të shërohemi nga sihri. Pjesa tjetër me radhë. Në qovë se nuk jeni në gjendje të gjeni një hoqë apo një rukje gji, i cili ju lexon Kur'an, apo ju shkoni te xhamia ti dhe ju lexon Kur'an në një interval të gjatë kohor, nuk flasim ju lexon Kur'an një minutë, nuk flasim ju lexon Kur'an dy minuta. Por janë ajete të shumta të Kur'anit të cilat janë të potencuara dhe ky rukje gji i din. Dhe sidomos në qofë se ju lexon në formë të mbyllur, pra përmendës. Në qofë se jo, nuk ka të keqe edhe në formë të hapur. Në qofë se ju nuk gjeni një hoqë të tilë, nga se banoni larkë, nga se jeni në diasporë, nga se jeni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atëherë ju lutem hapni Kur'anin dhe lexoni ajetet e sihrit, të cilët janë të potencuara në ajetet të caktuara, përpara se të fleni në gjumë, merë një abdes, e falni jacin, pregaditni dhe bëni dua, jeni të mbuluar në qofë se jeni motra tona dhe vlezërit ton po ashtu të veshur mirë, dhe bëni dua, Allahut, o Zot, ti e shërus, ti e mëj madhi, ti e i cili ke zgjidhje për gjithë shka, largoma këtë smundjen time, dhe mbështetu në anën e djathë, në krahun e djathë, me bismillah, vëndojnë në vesh, leximin e Kur'anit, dhe prej saj, qëndroni 7 ditë me radhë. Në qovë se kjo ju paracit probleme gjatë dëgjimit, mos i largoni, vazhdoni në një form pak sa më trept të vazhdoni të, edhe në qovë se ju zënë gjumi me leximin e Kur'anit, nuk ka asgjë të keqe. Shpresojmë që Allahu t'ju ndihmoj në vit parë dhe më pas edhe këto mjetët dhe spjegimet tona. Allahu t'i kofshin falë, falemderës për dëgjimin, wassalamu alaikum, wa rahmetullah.